Facebooku është akuzuar nga më shumë se 200 pikqyrës të përmbajtjes në Facebook nga e gjithë bota pasi kompania i detyroi ata të ktheheshin në zyrë gjatë pandemisë. Ata e ngritën këtë padi ose akuzë me pretendimin se atyre ju duhet një mbrojtje më e mirë e shëndetit dhe siguri në vendin e punës. Kërkesë kjo e cila ishte baza e pakënaqësisë ndaj kësaj kompanie. Ata vendosën që të përgatisnin një peticion dhe bën këtë në kohë shumë të shpejtë pasi kishin dakordsimin e shumë kolegëve të tjerë. Aty ata shprehen se Facebook po rrezikon jetën e tyre pa marrë parasysh se çfarë periudhe të rrezikshme po jetojnë të gjithë, vetëm për shkak se kompania do të gjenerojë fitime. Punëtorët gjithashtu i kërkuan kompanisë që të garantojë kushte më të mira në punë ose si opsion duhet të konsiderohet puna nga shtëpia. Gjatë muajit gusht kompania u kishte thënë punonjësve të vet që ata do të punonin nga shtëpia deri në vitin 2021, por kjo nuk u realizua deri në afatin e paracaktuar. Në letrën e hapur të lëshuar nga firma Foxglove e aktivistëve ligjor me bazë në Britani, jepet shpjegimi se përse janë kthyer në zyrë. Pas disa muajsh lejimi të mbikëqyrësve të përmbajtjes për të punuar nga shtëpia, përballë një presioni të fuqishëm për të mbajtur Facebookun pa urrëtie dhe dezinformim, ju na keni detyruar të kthehemi në zyrë. Ne i vlerësojmë mbikëqyrësit e shëndetit dhe sigurisë së tyre, tha një zëdhënës i Facebookut. Kjo u tha pasi ata pohuan se një shumicë prej rreth 15.000 moderatorësh të përmbajtjes në nivel global po punojnë nga shtëpia. Facebooku ka nevojë për ne. Është koha që ju të pranoni këtë dhe të vlerësoni punën tonë, të sakrifikojmë shëndetin dhe sigurinë tonë për profit tim është e pamoralshme, kanë thënë punëtorët e Facebook në ankesën e tyre.